Të dashur me që ju e dini që ora 17 të martave në magazinën Bonbon është rezervuar për avokatin në studion, një bashkëpunim realisht shumë I suksesshëm mund të thoja të cilin jemi duke realizuar me udhën e avokatëve të Kosovës dhe sot në takimin për herë të shtatë me përfaqësues të kësaj ode, do të flasim me një temë jashtëzakonisht të veçantë, angazhimi I avokatëve sipas detyrës zyrtare dhe roli I administratës së udhës së avokatëve të Kosovës. Është një temë me për cilën ne do të flasim me zotrin Besim Curri, I cili është drejtor ekzekutiv në udhën e avokatëve të Kosovës. Zotri Curri, faleminderit shumë për kohën tuaj. Uroj dhe shpresoj që të njëjtën gjësi që po e kemi ne kur ju kemi në studio, ta kemi krijuar edhe tek antarët e tjerë të udhës së avokatëve të Kosovës, me cilët realisht e tham edhe më parë me qendresën jashtë kamerave, kemi pasur një prezantim shumë suksesshëm, komentet kanë qenë shumë të mira deri në, të themi në këto 7 epizoda ta cilësojmë ashtu. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Unë do doja të flasim fillimisht me atë të sqarojmë termin, se nga njerë nuk I kuptojmë gjitha termet si duhet, e ashtë më pak kur janë juridike, ju gjithë kemi informacionet kësaj natyre. Qka nuk kuptohet me termin angazhimi avokatëve si pas detyre zyrtare? Konsideroj që kur sqarojmë këtë, më pas të tjere të kanë më të letë kuptojnë dhe të marin informacionet të cilat po besojmë do t'jenë të dobishme për ta. Po, faleminderit për pyetjen, ndoshta do dëshiroja që fillimisht ta falenderoja dhe televizionistë tani për krejt këtë punë të madhe që është duke bërë në kuptim të edukimit të qytetarëve të Republikës së Kosovës për zbatim të ligjit, si dhe për të gjitha detyrat, të drejtat dhe obligimet që ata kanë ndaj shtetit dhe ndaj ligjit. Sa I përket angazhimit e avokatëve sipas detyrës zyrtare, me lejonit të theksoj se angazhim sipas detyrës zyrtare në nënkupton kur Udhë e Avokatëve të Kosovës ka një kërkesë nga Këshilli Gjyqësor, Këshilli Prokurorial, Policia dhe institucionet tjera të cilat janë të interesuara për të bërë angazhimin e një avokati, ata e thrasin Udhën e Avokatëve të Kosovës dhe administrata e Udhës së Avokatëve është e obliguar që brenda kohës sa më të shkurtë të mundshme ta thret një avokat I cili është në listën e avokatëve I regjistruar dhe I licencuar në mënyrë të rregullt, dhe I cili pranon ose nuk pranon të shkojnë. Nëse avokati I parë që ftohet nuk pranon të shkojë, thirret avokati I dytë kështu me radhë derisa njëri prej avokatëve të shkojë për të mbrojtur rastin. Zotëri Curri, unë doja që tani kemi të thënë kështu një historik të shkurtër sa I përket kësaj çështje në tërësi. Shikuar nga aspekti historik, prej pas luftës ka filluar angazhimi I avokatëve ex officio. Dikun deri në vitin 2013 ka qenë një angazhim ku Këshilli Gjyqësor, Këshilli Prokurorial, Policia ose angazhimi si I themi ne pro bono ose falas e kanë bërë vetë ata. Dhe më thonë ata I kanë ftuar avokatet bazuar në një listë, mirë për pas shumë hullumtimeve që kanë bërë dhe qëtë, por edhe u dhe avokatve të Kosovës, ka rezultuar se dison nga avokatet janë shumë atë për të angazhuar, se sa pjesa tjetër e avokatve, kështu që në vitin, diku në vitin 2016, Udhë e Avokatëve të Kosovës, Këshilli Gjyqësor, Këshilli Prokurorial, kanë arritur një marveshje me të cilën janë pajtuar që këtë pun të abeju Udhë e Avokatëve të Kosovës. Me marrin e kësaj kompetence Udhë e Avokatëve të Kosovës, ka punësuar dy zyrtarë ose si ne I themi koordinator, të cilët vazhdimisht dhe 24 orë brenda ditës merën vetëm e këtë punë. Angazhimi I avokatëve bëhet si pas një renditje kronologjike ose analfabetike, se cili avokat angazhohet atëherë kur I vjen rendi, zyrtarët përgjegjës janë të obliguar që të mbojnë shënime për se cilin angazhim të se cilit avokat, për hir të transparencës kemi vendosur që ato angazhime edhe të publikojmë në faqen tonë zyrtare, kështu që secili avokat ose secili qytetar I Republikës së Kosovës është I lirë që të hyjë në faqen zyrtare të Udhës së Avokatëve, të shef cila është lista e avokatëve të licencuar brenda Udhës dhe të shohim të gjitha angazhimet të cilat I kanë avokatet brenda javës. E tani, qëpar roli pra atë kanë avokatet në këto roj... në këto roj... raste? Mendoj se
Të gjithë avokatet e din rolin të cilin e kanë, e aja është qartë i përcaktuar me ligjin për avokatin dhe me statutin e udës e avokatve, dhe detyrë kryesore e tyre është atëherë kur angazhohen, pra që të shkojnë, të marrin shënime, të marrin lëndën, të analizojnë dhe të mbrojnë palën në mënyrën më të mirë të mëshme, sepse këtu duhet përkujtuar se secili qytetar i Republikës së Kosovës ka të drejtë dhe institucioni ka për obligim që t'i sigurojë mbrojtje. Në qoftë se sidomos për veprat penale të cilat janë më tepër të dënueshme më shumë se 10 vite, asnjë gjyqtar ose asnjë prokuror, asnjë policë nuk mund të bëjë as edhe një veprim në qoftë se pala nuk e ka mbrojtje. Po ashtu në raste të tjera kur angazhohet një mbrojtës, është rastet kur bëhet fjalë për shurme mece të verber ose persona të tjerë të cilët gëzojnë mbrojtjen, atëherë kur bëhet fjalë për rastet e paraburgimit, që të gjitha këto raste duhet të mbulohen me një mbrojtje profesionale që e bëjnë avokatët e kodit. Zotri Curri, për krejt këtë punë që bëjnë avokatët në rastet e caktuara, do të duhej ndoshta të kërkojë një dëmshpërblim, të themi një pagesë karshi shërbimeve, por si është e realizuar tani në këtë pjesë, paguan avokatët, si bëhet krejt kjo? Shkuar realisht, avokatët që angazhohen ex officio, për posë që angazhohen nga uda e avokatëve, uda e avokatëve nuk i paguan ata, mi pa ata paguan nga këshili gjysor dhe këshili prokurorial. Pagesa për hirë të së vërtetës, kemi shumë vrejtje nga avokatët në komplet teritorin e Kosovës, pagesat për përfasimin e ex-oficio edhe nuk janë asë të mira. Për këtë arsio dhe avokatëve dhe ka bërë kërkes në këshilin prokurorial dhe këshilin gjysor që ato pagesa të rriten. Me gjithat, ato që janë dhe avokatët tonë gjithmonë dhe pa asë një kundërshtim, dhe më dhënë asë një rrë dhe avokatëve nuk ka hasur në ndonje kundërshtim të avokatëve që mos të shkojnë të mbrojnë një rast të caktuar për shkak të çmimit të ullët, por vazhdimisht kanë treguar për kushtim, kanë shkuar, edhe për kunder që ndoshta në qovë se një avokat duhet të ullëtoj për një qendrë, në një qendrë tjetër, edhe nuk është se ka ndonje përfitim. Me gjithat, për fatë të mirë, nuk ka asë një rast që nuk është shkuar ndo një avokat. Edhe ne shpesojmë shumë se do të kemi mirë kuptimin edhe të këshilit gjysor, edhe të këshilit prokurorial, që kërkesa tona të pronë në mënyrë që të ngritët sa do pak pagesa për përfasim, kur është fjolla për përfasime si pas detyre zyrtare. E kuptoj. Tani, e përmendu që ju kujdeseni për këtë qështje në pagesës dhe gjithë shka tjetër në një farë mënyre, por cili është roli administratës odës e avokatëve të Kosovës në krejtë këtë proces? Tani, e thashe dhe me por, janë dikun rrët 1.100 avokat, të cilët e kanë një administratë të cilën e udhëheqë unë si drejtor ekzekutiv, dhe mi o thonë të drejtin janë 2 oficer doganor, ashtu si që thashe dhe me heret, se punojnë 24 orë, të me thonë 24 orë presin dhe marrin telefonatat e këshilit gjysor, këshilit prokurorial, policis, dhe të tjerve që janë të interesuar për angazhimin e një avokat, pas marrjes së ftesës, prapë, ata thrasin avokatin, avokati shkon dhe kujdesen gjithmonë që të mbajnë evidencë të sakt. Zotri Curri, ju e përmendët pak më parë se në faqen e udës avokatëve të Kosovës kemi listën e avokatëve të licensuar. Por, si mund të bëhet përzgjedhja avokatit nga uda e avokatëve të Kosovës dhe sa është transparent ky proces përgjithësi? Tani duhet të dallojmë përzgjedhjen ex officio dhe përzgjedhjen sipas autorizimit. Përzgjedhja ex officio nën kupton se duhet të shkohet patjetër sipas listës dhe nuk ka alternativë. Çdo përzgjedhje avokatit sipas listës ex officio duhet të publikohet për hir transparencës dhe faktit që avokatet ta dinë se kush ka qenë i angazhuar gjatë së jove, derisa si pas autorizimit avokatet i angazhon pala, dhe se cilë avokat që përfason si pas autorizimit marveshin lidhur me pagesën e bën me palen. Dhe këtu nuk ndërhyjnë në asnjë formë dhe në asnjë mënyrë shteti. Mirë po, kur është fjala për pagesat ex officio, atëherë pa tjetër, pagesat i kryen këshili gjysor dhe këshili prokurorial për avokatet të cilët angazhohen dhe të cilët e mbushin formularën në momentin kur e përfasojnë një palë. Por, të pak të prej asaj që thate edhe më herët, kam bindjen që avokatët nuk janë mjaftu shumë të knaqur me këto pagesa që ju bëhen? Jo, tani, për pagesat që ata i bëhen si pas autorizimit, normalisht që ata merën vesh vetë me polen dhe janë të knaqur. Mi, po, për angazhimet e tyre ex officio, nuk është se edhe janë të knaqur.
Për këtë arsye edhe Oda Avokatëve dhe Administrata kanë parashtruar një kërkesë të këshili gjysor dhe këshili probleme dhe jemi në pritje të përgjigjes në mënyrë që ta evitojmë këtë problem. Morë parasysh se përfasimi i secilit qytetar të Republikës Kosovës është jashtëzakonisht i rëndësishëm dhe nuk mund të ndodhë asnjë procedurë, thash në rast në këto raste që i potencova që të bëhet një përfasim e të mos ketë avokat. Për shkak se është parim universal që secili qytetar gëzon mbrojtjen për secilin veprim kundër ligjor që ka bërë. Për kësaj që po thani, dalimi mes palë, të themi pagës që bëhet për një avokat si pas palës, dhe më thanë zgjedhjes o palës, edhe avokatit që bë një pun të themi që është i obliguar, është i madha, po jo? është bukur shumë i madhë, mes sepse Oda Avokatëve të Kosovës e ka një qmimore që bëhet, që avokatet janë të obliguar të zbatojnë dhe dalimin mes të qmimore që e ka Oda Avokatëve të Kosovës, ose tarife, si ne i thujmë, është shumë i madhë. Të më thonë, tarifa është shumë i madhë, dërsa kur avokati përfasan si pas detyre zyrtare, pagesa është shumë e ullë. Dhe këtë dalim shumë i madhë, normalisht që nëzitë pak nësi të kë avokatët. A mundet me pas efekt edhe në cilësin e përfaqësimet? Parimisht ju, e thash, sepse parimisht nuk ka... Zë zakonisht në jemi të prirur të besojmë në këtë. Jo vetëm Kosovë, por kam bindin edhe në vendet tjera ku ndodhë kjo. E thash, është faqë shumë i madhë që avokatët asë njëherë nuk kanë hezitu me shku me përfaqësu. Për kundër asoj se pagesat për ex officio ose pa isi pas detyre zyrtare kanë qenë të ullëta. Dhe nuk do duaj të ketë asë njëherë dalim në mes të në përfasim nga fakti se si dhe sa paguhet avokati. Se cilë avokate ka për obligim që kur doherë që shkon për të përfasuar një pol, ta merë lëndën, ta të bëjë të gjitha analizat e shkresave të lëndës, dhe atë e bënë panvarsisht nga pagesa. Besoni, unë nuk jam shumë kodë gjatë në udhën e avokate, po kam por një përkushtim të jashtë zakonshme të avokatëve të Kosovës për të mbrojtur polët. Dhe kjo është fat i madhë, që nënkuptojnë edhe përgjësi, për këshilin gjyqësor dhe këshilin prokurorial, që të shqyrtoj seriosisht ngritjen e këtyre pagesave, në mënyrë që të kemi një përfasim të denjë, gjithmonë me duke mos haruar se shteti është përgjegjës që qytetarët e Kosovës të kenë një mbrojtje të identitetshme. Kuptohet. Tani, zotëricuri, nëse qytetarët pra kanë ndonjë pakënaqësi ose duan të ankohen për vet avokatin, ku duhet drejtohen ata? Tani, Oda Avokatëve të Kosovës ka një statut në të cilin ka të reguluar organet të cilat miren me këtu raste. E organet që miren me shqyrtimin e këtyre kërkesa ose ankesave të palës janë prokurori disiplinor, jashtë komisioni disiplinor dhe është komisioni ankesa. Natyrisht prokurori sahar që merë fletëparaqitje dhe në gëzoneve shumë fakti se kemi një numër bukur të madhë të fletëparaqitjeve që qytetarët dhe institucionet tjera i bëjnë e udhën e avokatëve, që të regonë se ka mjaftushëm besim në trajtimin e këtyre ankesa dhe këtyre fletëparaqitjeve që i bëjnë Oda. Kështu që pasi që prokurori disiplinor e merë lëndën e trajton zakonisht në që se shef të nevojshme merë dhe deklaratën e poles, i shqyton provat dhe nëse bindet se ka provat të mjaftushme për të filluar procedurën disiplinore, aj e kompleton lëndën e bën një propozim për komisionin disiplinor, pastaj komisionin disiplinor është organi pavarur brenda Odës, i cili i shqyrton të gjitha ato provat, që nënkupton se tani prokurori disiplinor dhe i paraqituri janë palë para komisionit i cili zakonisht përbëhet prej avokatëve të cilet kanë dije dhe përvoj profesionale, ata i shqyrtojnë provat dhe marrin një vendim. Pas me tutje, gjithmonë brenda Odës, pala ka të drejtë të parashtroj edhe ankes dhe lëndën e merë komisioni ankesa. Edhe ata janë të obliguar njësoj që të trajtojnë edhe njëherë ankesën e palës, nëse ka pala, ose nëse ka ankes prokurori disiplinor, marrin një vendim dhe me tutje lënda shkon në gjykatë me mjetet të jashtëzakonshme. Të bëj një pyetje të fundit, ne po flasim për ankesat e qytetarë, për ata që mund të jenë të pak nashur, të themi me shërbimet e avokatëve në këtë rast,
por a ka raste, a ju mundësohet avokatëve që të mos pranoj një rast të aktuar, për shembull është një temë jashtë zakonisht ndjeshme, diçka që thjesht nuk e shë vetën atë dhe e ka të pamundur të bëjë një përfaqësim të denjtë. Kanë të drejtë në raste të tilla avokatët të mos pranojnë detyrën që ju jepet? Parimisht jo. Parimisht secili avokat duhet të pranojë një detyrë, përpas disa rasteve të cilat janë të definuara qartë, janë raste specifike, por secili avokat nuk mund të thotë nuk e duket çështje po e duket çështje. Domethënë çështjet janë ato që janë. Rendi sipas detyrës zyrtare shkon bazuar në listën e thirrjeve dhe ne i thrasëm ata, po thash, kemi fat, sepse asnjëherë nuk kemi asnjë refuzim të avokatëve dhe kjo na gëzon. Bëra këtë pyetje sepse nganjëherë janë ca lëndë të cilat janë të vështira për të pranuar ose individ që kanë bërë vepra penale jashtëzakonisht rënda dhe nganjëherë disi të duket e pamundur që ti përfaqësosh dhe të mundosh ti mbrosh. Për këtë arsye. Ne fatkeqësisht kemi pasur disa raste kur kanë qenë tronditje për opinionet po pra, të themi. Këtë po e mendoj. Ai ta morëm shembull rastin e Ferizojt, i cili ka qenë bukur i ndihshëm dhe që avokatët e cilët i kanë marrë në mbrojtje, ata njerëz kanë qenë të anatemuar me tutje nga qytetarët. Po, sepse mendoj dhe është seriozisht ju bëj apel qytetarëve të Republikës Kosovës që të kuptojnë se asnjë procedurë brenda gjyqjeve të Kosovës në prokurori dhe në polici nuk mund të zhvillohet në qoftë se pala ka një kërkesë për angazhim të mbrojtësve. Në rastet kur veprat janë më shumë se 10 vjet të dënueshme, shteti e ka për obligim që aty ne të caktojë një avokat. Dhe avokati nuk mund të thotë se ky është rast i rëndë apo nuk e dua. E dua apo nuk e dua. Ka vetëm raste specifike kur avokati mund të tërhiqet në qoftë se ka konflikt interesi, në qoftë se bëhet fjalë për dikën që është antar i familjes ose po janë raste shumë specifike të përcaktuara. Në raste të tjera nuk pranohet. Brenda dispozitave ligjore, por nuk mundet të thotë se ky është rast i rëndë dhe nuk mund të marr. Prandaj do duhet që qytetarët e Republikës së Kosovës të kenë mirë kuptim ndaj avokatëve kur marrin raste që janë tepër të rënda që i gjykon komplet shoqëria. Në rast se refuzohet? Jo, në rast se refuzohet sipas dyshtore ne angazhojmë. Sepse po e thonim që ka një presion të vazhdueshëm për çështje të caktuar nga ana e qytetarëve, sepse unë e thash në fillim, ju gjithë e kuptojmë çfarë realisht ndodh në krejt këtë proces. Në realitet, aja që do doja të thoja është se qytetarët duhet të kuptojnë se këtë gjithë kemi obligimin dhe i shtetit. Pa, pra. Ne jemi si qytetarët e Republikës Kosovës, jemi të prirur që të vërtetojmë vetëm ato të drejta tonë dhe të themi çka po bën shteti për neve. Mirë po, në të njëjtën kohë nuk guxojmë të harrojmë se kemi edhe obligimin ndaj shtetit. Avokati i cili e merr një rast, i cili është i dënueshëm jashtëzakonisht shumë nga shoqëria, e ka për obligim ta mbroj të akuzuarin njësoj sikur kur është rasti i lehtë. Edhe nuk mund të thotë ky është rast i rëndë dhe nuk e pranoj. Kjo do të ishte dështim për shtetin në qoftë se shteti nuk i ofron një mbrojtje të akuzuarit, pavarësisht sa e rëndë është shkelja, pavarësisht sa krimi është i rëndë dhe sa qytetarët atë krim nuk e pranojnë. Avokati ka për detyrë të shkoj tek gjyqtari, të shkoj tek prokurori, ta mbroj palën pa u ndikuar nga presionet që mund të vinë nga shoqëria. Prandaj qytetarët si qytetarë duhet jemi shumë të kujdesshëm ndaj këtyre avokatëve, le ta bëjmë punën e vet. Ose mos harrojmë për shembull që mua më ka fascinuar mbrojtja e avokatit në Amerikë, për shembull në rastin kur ai e shkel qytetarin polici, kur e shkel qytetarin qaf dhe e mbyt. Floyd. Avokati ka bën një mbrojtje, unë e kam përcjellë atë rast, ka bën një mbrojtje perfekt. Krejt bota ka qenë kundër atij personi. Ka qenë kundër atij rasti. Avokati e ka mbrojt me diçka. Ka thënë shteti e ka trajnue këtë në këtë mënyrë, të ushtroj atë dhunë. Dhe me këtë e ka pështu klientin e vetë. Roli e avokatit është i jashtëzakonshëm, është tepër i rëndësishëm, ndërsa shoqëria do duhet t'i respektojmë kur avokatet janë profesionistë, kur avokatet e bëjnë punën e tyre me nderë, sepse këte e kanë obligim ligjor. Në rast se nuk bëhet kjo, ekziston mundësia ankesa. E thamë edhe më herë. Gjithmonë. Zotrituri, ishte kënaqësi ju kemi në studio dhe të flasim për një temë që unë po besoj. Jeta gjithmonë mund të na ballafaqojë me diçka dhe jo gjithmonë mund të jemi në një pozitë të favorshme. Kështu që nëse veç nuk kemi mundësi të angazhojmë një avokat, falë Zotit janë institucionet dhe organet gjese të cilat kujdesen për këtë pjesë. Sigurisht, edhe një herë faleminderit shumë për emisionet dhe besoj se ndoshta do duhej
që tjetë shembol edhe për televizionet tjera në mënyrë që qytetarët të njofin të drejta dhe obligimet që kanë para shtetit. Gëzohem shumë për këto që po thoni, falinderit shumë për kohën. Dita juve.